Moti trazuar dhe era e fortë kanë shoqëruar mbrëmjen e së shtunës dhe ditën e sotme qytetin bregdetar, duke kushtëzuar edhe lundrimin e trageteve. Dallëzimi në detin Adriatik ka qenë mbi 7 ballë. Tragetet që duhet të niseshin mbrëmjen e djeshme nga Durrësi nuk kanë mundur të lundrojnë. Nisja tyre është bërë vetëm sot në orën 6 të mëngjesit dhe është parashikuar të mbrinë në bari në orën 14. Po kështu, tragetet e Rigel dhe Marina janë nisur sot rreth orës 6 të mëngjesit nga bari për të mbërritur në portin e Durrësit në orën 14. Ndërkohë, anijet e tonazhit të vogël dhe peshkarexhat gjenden në port derisa të pushojë stuhia detare.